Live from Tirana. Live from Tirana. Në këto momente un kam kënaqësinë të kem në lidhje telefonike një këngëtar shumë të talentuar, është Besnik Qaka, vokalisti Energy Band, të cilët rikthehen në top list me këngën e tyre më të re me titull Aman. Besnik, përshëndetje dhe faleminderit që bëre pjesë. Përshëndetje. Kënaqësi që po flasim, mirë. Faleminderit. Dua të të pyes pak për këngën Aman. Si lindi teksti, muzika, edhe pastaj videoklipi dhe gjitha këto? Atëre, kjo ka qenë një histori, në fillimisht, qysh është ndërtu kënga Aman. Do më thonë, bazohet ngjarja e tekstit, bazohet me një ta them ashtu, ndoshta një shok i joni i grupit që kemi si ose ndoshta i më i lartë që i bjen kështu. Ka qenë një herë me një studio ku e ka treguar një rrëfim jetësor të jetës së tij. Që do të thot, ai ka qenë i dashuruar, domethënë në kohën moshën e tij kur ka qenë njëri, ka qenë marrëdhënisht i dashuruar me një vajzë. Po, do më thonë, vitin 99, kur ka ndodhë lufta në Kosovë, dhe njerëzit që kanë ikë dhe atër nuk s'kanë ditë kur kush ka ashtë dhe faktikisht ata jënë nda. Edhe që i bjen që një kod gjatë, ata nuk jënë taku, do më thonë, pas disa viteve, normalisht ata kanë kriju familje se cili prej tëne, po pa e ditë se ku gjindë të asë, adin... Pa pasu kontakt të asë njëherë me njëri tjetërën? Jo, nuk kam pasu kontakt, dërsa kjo quni, ka kështu një karrocë, a dinë si themi një karrocë që shet petulla në shesh në qytet. Po. Her pas herë ai del me shit petulla kështu dhe një ditë vjen një gocë edhe më ju ble fëmijëve vet petulla. Dhe ishte ajo? Po. Oh. Sapo e qon kryte nate edhe e shef që e shef ato me 2 fëmijë për dorë, edhe i bjen prej dorës ajo. Ajo masha që i ka petua. Kuptohet. Edhe, kam fillu mjë 30 gjunjët, se ajo ka qenë, le ta themi ashtu, ndoshta ajo kishtë qenë gruja ti, po mështë kishtë ndodhë lufte, ku i tiju, adin mështë kishtë ndodhë e ndamja. Edhe ajo, kure ka pove ajo, jo në shtangë të dytë, kështu në kome dhe kanë shiku një tjetën me një situatë që se dina saj vetë qysh kanë kalu ato minuta, ato sekunda, edhe ajo faktikisht i ka ngrejt fmit, ka marrë fmit për dorë dhe ka vazhdu. Edhe i ka mbet ashtu, edhe qështu ka ndonë në gjare, një dit ka qena i në studio dhe të regoj qëtë story. Edhe du me thonë, në basë qësa historis ne ndërtum, një këngë të tërë. Edhe kështu mbet, mas andej nëjso, u modifiku dhe pak teksti, se kanë qenë edhe disa fraza tjera, edhe... Po, e ka shkru tekstin, ai shoku jo që i ponën me në studio Arben Beha. Po. Edhe, mandej dul kjo që i dul. Tani, një pyetje kam. Ky djali shoku juaj që të rëgoj të gjithë historinë e ti. Kur ju realizuat këngën Aman, dhe aji e dëgjoj, qëfar tha? Po, që shme thonë, ai, për një me pak ju mbushën sytë me, që shme thonë ashtu, atin... Nuk qajti ndoshta kështu, po e pash u emocionua. U emocionu pak shumë, atë se i ra, që shme thonë, hera e parë që ndëgjoj këngën, ndëgjoj me qatë tekst, edhe u prek, u emocionu shumë, atë din. Edhe kuptava. Po ja që kështu e ka jeta, kështu e ka, atë din, ndoshta kjo story, në ka ndohë, kjo story është edhe në për shumë libra, edhe në për që i ka ndohë, ndoshta shumë kujna, po ja që... Mënyra se si e tregoj kaj në gjarjen edhe dhe qysh ke shumë interesant edhe që ajo në story e tina në motivoj neve me bo diqka me ndërtu një kongë me bo, si që ishte, dhe me thonë, Aman. Pavërsisht se historia e ti nuk është me një fund të bukur, që dy të dashuruar të ritakohen edhe të vazhdojnë jetën së bashku, me gjitha të unë mendoj që i keni bërë një dhurat shumë të bukur, sepse jo gjithmonë të qëllohë që historia jote i jetës të kthehet në artë, edhe janë shumë të tjerë pastaj që kur dëgjojnë këtë këngë mund të gjejnë veten aty, edhe është shumë e bukur dhe jam e bindur që do jetë një dhurat e bukur edhe për të, mendoj unë. Unë do isha shumë e lumtur. Ashtu ka thonë, ai do të thonë, për gjithë jetën sot jam gjallë, do të jetë kjo një
që shumë thonë një sirtar, që do të mbetet gjithmonë në zemrën time kjo kongë si një dhurat ma e mira që deri tash ju ka bo ose ka është bo përshka këti ju se ku ta dione. Tani, Besnik, dua të të pyes, sepse ju si band jeni semeluar shumë herës që në vitin 2000, mos gaboj unë, por herë pas herë bëni pauzat e gjata dhe pastaj rikseheni në formën më të shkëlqyer të mundshme, siç jeni rikthyer me këngën Aman, por dua të të pyes, përveç këtij projekti që tani më e ka marr rrugën, sepse kur përfundon pastaj ndahet edhe e shijojnë të gjithë njerëzit, dua të të pyes, ndërkohë jeni me një projekt të ri artistik duke punuar? Po, pa tjetër, na kemi shumë demo incizimet që punojmë çdo ditë, sepse tash na si grup këtu kemi një produksion të madhë, kemi studio, që ka një kohë të gjatë që po punojmë për artista tjerë, punojmë shumë. Po, ja që aty ndoshta nuk jemi paka shumë, ndoshta emri jo nuk del si producent ose si... Po si do qoftë, na punojmë shumë edhe për tjerë, po edhe për veti. Po kjo pauzat e gjata, me thonë drejten, ka kalu një kohë gjatë shumë që jemi në tregë edhe që bojmë muzikë, na jemi halo aktiv me koncerte, po gjithmonë me arsytimin se po ndodhë një anarhin dështë po ndodhë në botën e muzikës, do me thonë, si do mos të ne... Edhe kjo që më thonë ka njerë më bënë me uste pak në basë dhe me mëndu se që ka me bo në dardhmen ose cilin kongë dhëtë me plasu ose këta dio në shtë. Sa e vështirë është ti mbijetosh, po them, këti loj tregu muzikor që jo gjithmonë këngët janë artë, po e them kështu? Po, a dhe qysh, do shtë asë vështirë së kisha thonë se në ditën e sotit do shumë letë me kriju me bo, na kemi kalu dhe në për ato fazat kur ka qenë vështirë, kur s'ka pas YouTube, kur s'ka pas rjetën socialin, do shta e kemi mbrilë ato pak, atër shumë ma vështirë ka qenë marderit e prezenca me audiencë me pas. Për së do shumë ma letë, du me thonë aspektin teknik o shumë ma letë me bo, për do shta është ma vështirë sepse ka aqë shumë ka prurje të reja, edhe pse mu shumica më pëlqejnë, edhe do me thonë muzika re që vjen, po edhe ka edhe shumë, që shumë me thonë, ndoshta që kalojnë, ndoshta që marim vëmendje, këtë ndoshta që... Nuk e meritojnë vëmendjen, që marim. Ndoshta mu nuk më takon me, adin me folë, edhe me thonë, por ka edhe kështu që do me thonë, sepse... Do me thonë ajo, si të themi, ajo programi, si me thonë të ju, programi duhet mbushet me diqka. Do me thonë, kështu që... Dhe nuk arën si po thua se me qëfar mbushat. Këti është duhet mbushur. Po jo, s'kisha thonë, do shpa se ka edhe media që do me thonë, bojnë seleksionime, bojnë, apo kuptam, po përgjësi njerëzit e kanë telefonin dorë, i ka rete sociali edhe këshyrin që ka do që t'ju ofrohet, apo kuptam. Kjo është paka shumë, është edhe ndoshta edhe një rezik, që shumë thonë, shoqënor, që ku ta di une. Une shpesher kom thonë edhe në për emisione, kom thonë edhe në për kështu që ajo që ka kisha po unë të kisha qenë do shta një lider i një shteti ose një kryeministër ose në më thonë në aspektin muzikor që ka kisha po mas shumë të kisha ndërtu kabinetet muzikus në për shkolla. Nuk do të thë që duhet se cilit të ti të bi instrumentit, se cilit ti të këndoj, por kjo kishë me ndimu shumë nëse kishë me ndosë që kjo sem, nëse kishë me ndosë sepse të pak të njerëzit informohen edhe ushqehen qëka është muzika, si kriot, qa do me thonë. Edhe këtu bëhet ajë dalimi, kështu mendoj une. Dhe të japë të drejt, nuk ka rëndësi nëse do bëhen artistat të mëdhenjë, por kur u shesh me artë të mirë, atëre është edhe një gjë që i ndihmon për të kuptuar edhe për të qënë më njerëzor në një farë mënyre. Por, me qënë se përmonde pak rrjetet sociale, një video që ka bërë, po them, namin në rrjetet sociale, jeti dhe vajza jote, që këndoni dhe çfar bëri befasti edhe buj, nuk ishte Besniku, por ishte vajza, e ti me një zë të jash zakonshë. Mua më kalon pa fjalë, kështu që komplimente, po më të rego pak edhe për una, e ka emrin?
Vajza? Po, una, mm-hmm. una, po, una 6-10-are, ta shka fillu në klasën e parë, ajo këndon, zakonisht këto kongi lëshon, vopso ka që vogel indegjojnë në shpi, e kena kështu një farëtine ditore që lëshoj muzikë, krejt familja këndojmë. Po, une unë shpesh e marrë dhe në studio, po nuk jam ndoshta ai tipi që e marr edhe do të thonë e sforcoj ose e forcirati, ose si më thonë që e shty ndoshta pa dëshirën e saj me bo, ose mu bo këngëtar ajo. Ajo e ka talent dhe kjo që duket. Po talentin e ka, mendoj që e ka talentin, po mm-hmm. kjo do të shihet domethënë në vitet e ardhshme kur të rritet edhe pak, edhe do të shihet se sa ka dëshirë kjo mu marr me muzikë dhe domethënë atëherë unë do të jem pranë saj edhe pas saj ndoshta që ti ndihmoj me këtë forcat e mia që akom. Mm-hmm. Por deri sa unë nuk e shoh që ajo me të vërtetë do mu marr me muzikë dhe do mu bo artiste, une du të mendehet pak indiferent edhe veç me po me përsil. Se sepse deri ndoshtë të moshën 16 vjeqare, ku e di une se qfarë do pëlqej, e vërtet. Me gjitha të genet muzikore i ka të mira, talentin e ka dhe asnjëherë nuk i diet. Unë kam përshtypjen që do të dëgjojmë në një të ardhme që do jetë një këngëtare shumë e mirë, pavarësisht se qfarë do të zgjidhë tjetër në jetë. Po, me afton Unë thom ka njerë e ka yllin ball e ka din. Exact. Bas komenteve, bas unë ne veç e bom një video ashtu një cover edhe veç edhe shkëlqeu. TikTok. Do më thon 5 pikë diçka milion filloi në për Amerikë viral atje edhe uste filluan të portale të ujat me shkru edhe mbeta kështu pak me të thon drejtën ja nisa më friksuse tash po do më na dal pikë kontrollës kjo atë se kjo është shumë e vogël. Por në është një rrugë të mbarë edhe një nisje e mirë. Tani për çështje kohe nuk mund të zgjasim më bisedën, unë do kisha shumë kënaqësi që të flistim ende më gjatë, por ndoshta do ta lëm për një herë të dytë me shumë kënaqësi. Po, patjetër. Të falenderoj shumë edhe ditë të mbarë në vazhdim. Shumë faleminderit nga ju, ju përshëndes gjithëve, stafit, gjithë dëgjuesit dhe fansat e grupit që na ndjekin, faleminderit shumë. E meritoni. Faleminderit. Mirë miq, ne kemi ardhur në fund edhe për sot. Unë dua t'ju falenderoj të gjithëve për dëgjimin. Faleminderit DJ Danko dhe në fund mos harroni, gjërat më të mira dhe më të bukura në botë nuk shihen apo preken, ato thjesht duhen ndier me zemër.